Shefi i qeverisë Isa Mustafa edhe njëherë bërit e ditur se nuk e ka ndërmend të heqë dorë nga dy marrëveshje që opozitarët po i quajnë të dëmshme për shtetin, atë për asociacionin dhe demarkacionin. I pyetur nga gazetarët për akuzat që po i bëjnë partitë politike opozitare në adresë të tij, kryeministri Mustafa u përgjigj shkurt se opozita këtë punë ka. Ne po punojmë punën tonë këtu, një punë shkëlqyeshme, po mundojmë të zgjidhim problemet e qytetarëve, prandaj edhe opozita do ta bën punën e vet. Kryeministri Mustafa hoqi dilemat edhe për formimin e komunës së Prillushës, për të cilën ditë më parë ngrej shqetësim opozita. Mustafa, pas takimit me kryetarin e komunës së Voshtres Bajram Ulaku, tha se asnjëherë nuk është biseduar për një gjë të tillë. Mund t'ju them se nuk e di ka kalindaj ajo ide, ai problemi i komunës Prillushës nuk është çështje që ne kurrë kemi diskutuar në qeveri, por kurse se të hyjmë tash në themelimin e komunave treja, as të Prillushës, do thotë nuk është një projekt i cili është diskutuar në qeveri dhe cili ne do ta bëjmë. Nëse duhet të ndërtojmë diçka, do të ndërtojmë fabrika, do të hapim vende të reja të punës, e kurse si të themelojmë komuna në të cilat do të na krijojnë shqetësime dhe probleme të qytetarit, por edhe nuk kemi asnjë studim i cili tregon se ato janë dobishme tani të bëhen vendet tonë. Vizitat e kryeministit Mustafa së bashku me disa ministra nëpër komuna u tha se po bëhet për të diskutuar mundësinë e zhvillimit të komunave si dhe hapjen e vendeve të punës. Dhe gjitha këto flasin që ne duhet punojmë shumë më tepër që ta përkrahim komunën sepse nuk janë këto probleme të cilat komuna vetë mund të zgjidhë. Gjithçka që është në të mirë qytetarëve, ne do të jemi gatshëm që bashkërisht mundojmë të zgjidhim këto probleme, në faza. Kryeministri Mustafa, pas Voshtres dhe Obiliqit, vizitoi edhe korporatën energjetike të Kosovës, fabriken e tjegullave Apollonia, mobilierin Qau Bertu dhe banjen e Malisheves.